Nëse nuk dihet akoma se cilët huaj do jenë maska e bosve shqiptar që do marrin monopolin e kultivimit të hashashit në 200 hektar ferma, po flitet se pjesor takrije e këtij biznesi do jetë familja kryeministrore. Ndërsa për monopolin e basteve online ka indicie e prova konkrete se zotruese do jetë familja e kryeministrit Edi Rama dhe klani mafioz Turk Pranti, të cilët po bëjnë propagandë intensive sikur ky biznes do jetë gjëja shpëtim për buxhetin e shtetit dhe mbështetje financiare për sportin. Një nga linjat e propagandës për ligjërimin dhe kontrollin në basteve është sulmi i përqendruar i shtetit dhe mafjes së re të Bixhozit kundër Ervis Martinait, duke e quajtur ish mbreti i basteve që pas ka pasur në dorë ato në mënyrë të paligjshme. Realisht Martinai ka pasur një pjesë të biznesit të basteve me licenca, ndërsa pjesën VIP të shumicës së tyre, madje edhe kazinot pa licenca gjatë pushtetit të Edi Ramës, i kanë pasur bos ndërtimi kullash, aksioner bankash, resortesh, trafikant kokaine e politikan, ndërta Dajlan Avdia në ortakëri me Fidel Yllin, i cili po udhëheq propagandën për rihapjen e basteve dhe kundër të etiketuarit ish mbreti i basteve. Por tani që kupola mafioze e shtetit me marifetët e saj, fillimisht me mbylljen e basteve, me zhdukjen e ish mbretit të basteve dhe rihapjen e tyre, cili do të jetë mbreti i ri i basteve ose më saktë cili është ai që do t'i marrë de facto nën maskën e tyre që do të kenë 10 licencat? Deri tani ka dalë publikisht prova zyrtare që sistemin elektronik të kontrollit basteve dhe monopolin e monitorimit të këtij biznesi në Shqipëri do ta kenë ortakët Olsi Rama dhe Endri Meksi nëpërmjet kompanisë së tyre koncensionare 30 vjeçare Moligix, dhënë si monopol nga Edi Rama me vendim qeverie numër 362 datë 26 prill 2017. Ky koncension i vullait të kryeministrit të rilindjes dhe i djalit të ish kryeministrit të Sudes, u riaktivizua nga Agjencia e Koncensioneve dhe Ministria e Financave, një javë para miratimit të projektligjit të basteve në komisionet parlamentare të ligjeve e ekonomisë. Gjatë mbledhjeve në këto dy komisione, disa deputet të PS-s dolën hapur kundër rihapjes së basteve, duke i cilësuar biznes që do rikthej krimet dhe shkatrimin e mira familjeve, por në fund, si me telekomande, votuan të gjithë. Vetëm fuqia e presionit të bablokut i ka detyruar deputetët ta votojnë, sepse ata e dinë që bastet online janë biznes i tij, i vullait e klanit të tij mafioz, të cilët bashkërisht po investohen intensivisht për t'i rihapur sa më shpejt. Sepse ka interes personal e familjar në këtë biznes me fitim 170 milion euro në vit, prandaj kryeministri Edi Rama ka folur dhjetra herë si i tërbuar në media e parlament, por i hapin e tyre me çdo kusht, duke i quajtur sport e argëtim popullor, ndërsa në janar 2019, kur i mbylli bastet, po ky kryeministër i quajt i goditje kundër krimit, fund marrëzisë të shmendurisë popullore dhe shpëtim të mira familjeve nga konfliktet brenda tyre me pasoja të rënda deri divorce e vrasje. Koha do vërtetoj që Edi Rama është mbreti i ri i basteve dhe mbretëria e tij do të jenë vëlla Olsi, ortaku Endri Meksi, gazdemi klani tyre mafioz Fidel Ylli Dajlan Avdia dhe grupi turko-rus që ka hapur kompaninë basteve online Univers SHA, arena blu e basteve me qendër në Durrës. Ndryshe Edi Rama nuk do përdorte qeverinë dhe parlamentin për të përshpejtuar procedurat e ligjit të basteve brenda 6 muajve, pikërisht pasi klani i tij ekzistues mafioz në rrjetin e basteve dhe kupola policore e garantuan për zhdukjen e Ervis Martinait. Prandaj në shtator 2022, Edi Rama për ta ekspozuar Ervis Martinain si gogolin e basteve, angazhoi kundër tij gjithë mediat që kanë në shërbim, ministrat, Komitetin Olimpik, Federatën e Futbollit, FNSH-n, Antikrimin, Shishin, Antiterrorin, Prokurorinë e Spakun, madje urdhëroi rrumbullakun e Çuçin ta gjenin brenda një muaji. Ndërsa ata që do marrin baste tani, Edi Rama po i paraqet si ëngjëj të zbatimit të ligjit dhe mbështetës të sportit, të cilët sipas tij do jenë në kontrollin e agjencive ligjzbatuese dhe do mbushin buxhetin e shtetit kur shtetit thuhet do t'i japin 20 milion euro në vit, ndërsa 170 milion euro do t'i mbajnë për vete. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.